Aktorët Lajrit Vasili dhe Rozana Radi janë dy finalistët e parë të edicionit të 4 të Big Brother VIP. Rozana ishte finalistja e parë që u zgjodh në një përballje kokë më kokë me Gerta Gixharin, ndërsa Lajri u zgjodh finalisti i dytë në një përballje me Egli Takon. Tashmë të gjithë banorët e tjerë janë në nominim për finalen e madhe, por vetëm 2 prej tyre do të zgjidhen. Ne në kanalin ton në YouTube kemi bërë një sondazh se kush është lojtar më i fortë, Gjesti apo Egli Tako. Sipas publikut të Labirint me një numër të madh votash, lojtar më i fortë është Gjesti me 73% të votave, ndërsa Egli ka marrë 27%.